Një ditë pasi raporti i kontrollit të lartë të shtetit evidentoi abuzime në shifra maramëndse me koncensionet në energjetik, Ministria e Ekonomisë dhe Energjetikës nis procedurat për shkarkimin e drejtorit të Agjencisë së Trajtimit të Koncensioneve, Shkëlqim Kërluku. Në njoftimin e shpërndar për mediat, bëhet e ditur se Mete i ka nisur të gjitha procedurat për shkarkimin e Kërlukut. Njoftimi elektronik i Ministrisë së Ekonomisë citon ministrin Nasip Naço duke thënë: "Po studiojmë me seriozitet raportin e KLSH-s. Do marrim çdo vendim në bazë të ligjit, duke njoftuar edhe publikun çdo ditë." Sipas raportit të KLSH-s, abuzimet me koncesionet energjetik i kanë kushtuar buxhetit të shtetit mbi 18 milion dollar, duke konstatuar se nga 126 koncesionet audituara, mbi 65% e tyre kanë shkelje të rënda ligjore. Sipas këtij auditimi të kontrollit shtetror, shkeljet janë të shumë llojta, që nga mosrespektimi afateve për ndërtimin dhe deri tek mospagesa nga ana e koncesionarëve e tarifave të detyrueshme. Gjithashtu KLSH vëren se në disa raste koncesionarët fillojnë punimet pa marrë më parë lejen e ndërtimit. Një kërkesë kjo e detyrueshme. Po kështu KLSH ka çuar në prokurori për ndjekje penale 5 funksionarë të lartë të Ministrisë së Ekonomisë dhe agjencive në varësi të saj dhe ka kërkuar largimin nga puna për 6 punonjës të tjerë.